Përshëndetje, sot të përgatis kurabije me copëza çokolate, më të mirat për të shoqëruar kafein ose çajin me njerëzit tuaj të dashur. Në fillim, në një enë do shtojmë 150 gram gjalp në temperaturë ambienti, do shtojmë 100 gram sheqer kaf dhe 50 gram sheqer të bardhë. Përzihemi me mikser për disa minuta derisa të kemi një mas kremoze. Do shtojmë 2 vezë, hedhim vezën e parë në fillim dhe përzihemi me mikser për afër 2 minuta. Pastaj hedhim edhe vezën tjetër. Tani do shtojmë edhe vaniljen. 5 gram vanilje, ose mund të shtoni edhe vanilje të langshme, një luk çaj vanilje. Ndërkohë, në një enë tjetër kemi 250 gram miell, ku do shtojmë 5 gram karbonat ose sod, ose një luk çaj, dhe një luk çaj me krip. Përzijemi mirë dhe miellin do e shtojmë duke kontrolluar në enën ku po përgatisim gurabijet. Ndërkohë, përzijemi përsëri me mikser. Kemi përftuar një brum të but, jo shumë të fort, dhe që mund të përzijet përsëri me luk. Shtojmë 100 gram arra, nëse doni mund të shtoni arrat ose jo, dhe 125 gram copëza çokolate. Këtë masë e kemi vendosur në frigorifer për 30 minuta, dhe tani do i japim formën me lugën e akulloreve, me një lugë ëmbëlsire, ose edhe me dorë. Me këto përbërës, do përftojmë 2 tepsi të tila me gurabije. Duhet i vendosim pak lart njëra tjetrës sepse ato do zgjerohen. I pjekim në temperaturë 180 gradë për afërsisht 15 ose 20 minuta. Duhet i kontrolloni gjatë pjekjes sepse kjo ndryshon nga fura në furë. Shpresoj që ta provoni këtë recetë dhe me të vërtetë ta shijoni. Ju bëftë mirë.